Është e vërtetë që i ke ndihmuar shumë gjatë luftës ushtrisë shlimtare të Kosovës. E kushta fakte? Unë e kom ditë edhe vetë, po qështu. Vërtet? Po se ke thonë asnjëherë, kam qef me thonë se faktikisht shumë i keq kuptojnë këta që kanë studiu në Beograd, që janë marrë me shoqen në Beograd. Të na e kemi zanot me thonë, a që i kishë pioni. A ke po qështu? Po nuk e din që Enver Petrov si ka kontribu shumë për ushtrinë që lirën të orët Kosovës. Ja, nuk kam kontribu shumë, njerëzit kanë kontribu me jetë. Po ne e se te, po në tonën, si cilin atë vetën. Po ne atë sa pas mundësi. He, tas me folë, po më shtin me folë, diçka që se kom thënë kur, bile këta asë fëmijët e mi se din. E kam, por, si me, ka telefon një i studentimi, ka qenë ushtarë, më dhe më thiri. A ku zemi a për me namërin? Ja, ja. Po për, apetit, pës, ma... Ja, ja, se po delë shumë private, a i ka qenë ushtarë, ka qenë, unë se kom ba te përshka këse a i studentimi, po pëse a i ka qenë ushtarë. Dhe të më thret dikush tjetër, në ma shumë i kom ndihmu studentëve, për një në largun nga konvikti. Aty ne ju kam ndihmu shumë atepër, po kërë më ka thirë me telefon dhe profesor, na i kanë kallë këtë ushqimin. Na kemi mbetë vesh me mjëllë. Po këmë gjeti mu, ndoshta vesh pëse telefonin ti me ka pas, edhe e ka ditë që nuk jam në përmalje, sa s'kemi që ka hajmë. Edhe pas taj, unë këmë gjeti pasulje, patate, qepe, këmë qumë një dy kamiona, kështë. Të pak të në përbëzën pak. Po qa që kom vujtë, s'kom vujtë në tepër. A e në këtë luftës akon shumë me mollë, profesor? Po, po. Një gutuj mja unë dikunja akon shumë. Po e vërtet, po. Nuk është kua, dhe ma unë dalën kua. Po e vërtet, po jam e knaqën. Pas taj, aj komandanti që së mësja dija semnin, ja pa të dhënë kërë është kryjë luftë një letër, falim në rusë, edhe e letër ka shetit 17 vjetë. Edhe ma 17 vjetë, ma dharë njeni, tha që kjo letër, ma ka dhonë kjo, ma ka dhonë, me aqurë ty, me të vetë, që e, ishë vjetru, ishë bërë. A kishë shumë gjyra lopësit. Ja, gjë, po, a e vullja, një farë vullje, faleminderim, që asaj, me staj në bastë kësaj, më thëshin, do, shkolla i mrohu për, se, si dojnë të, për këtë pensionin e veteranëve. E veteranëve, të veteranëve. Të shajnë normal, më, se në kini, edhe unë si kuptaj njerëzit, si mujnë me rrejtë, që kanë qenë ushtarë, po zotin më rivret, po a kanë ata zotë. Përste edhe mu vjenë shumë keqë. Gjë e parë që pas luftë, ama jo, mas dy mujnë, mujnë e parë, gjë e parë që është dashtë në regullu, qeveria e Kosovës, nga të thërë diqka tjetër, qeveria e nese, është dashtë në regullu, mi rahatu, ushtarët, sidomos ta invalid, me shtëpia të kaluna, me të vramë, me familje me rëhatu, s'kam pas pare, është rrene madhe, ka pas pare sa dy dush. Është të meshme që mu këta që kanë qenë ushtarë, nuk i ka rëhatu ushtarët e vetë. Edhe nuk ka pas në atë moment, një njeri, e që i thot vetë, e qënë vetën shë prej shqiptarëve. Vetëm shë, që se kishë donë 1% për ata ushtarë, s'ka pas në vesë 1% me donë. I këshim ratu. E jo me i prunë në situatë me bo vedrasi. Me bo edhe në vedrasi. Sot i kësaj dite, tash kanë fillu pak, po i kanë shkatru krejtë. Të gjithë i kanë shkatru. Kjo, është e pafalshme. Edhe unë për atë kërtë arsye kom thonë, po më vjen turp se po jetoj, se më gjallë, se po mujmë i shiku këta. Unë edhe aty e kom bëtë vetëm, sa pata për zgjedhë, Facebook i pata zgjedhë një pesemna, unë se dija si qurën, kur jetë që kom po heqë. Ja kom dërgu nga 100 euro në mujtë, për tash më s'pjohë dërgoj se kom dojnë penzion, edhe nga roga e kam 120 euro rogë, kështë diqka. Nuk e dija zvetë sajë, kam. Edhe prej, deri prapë, deri vjetë, edhe jo kam ndërprej. Unë ata njerës nuk isha, nështë janë këtu në mesin tim, unë nuk i di kush janë, asë i qumë. Bravo. Jo bravo, ajo është obligim, nuk është bravo. Për zotin nuk e ndi vetën
pa drejtësi vetë flas se është turp me thon. Derisa kemi pina macchiato e kësi drejtë, që quen do espresso, me ta kanë qenë malje. Edhe më kam bisedu me i studentët mi që kanë qenë, edhe më kështë shumë krenarja me ta, për ta, shumë. Dymi kam gra, jam shumë krenar me ta. E, gjanë ma dvogële këmë bonë. Kus janë ata që jenë vrau, për esem? Sko mi e farë, farë. Nuk mi e farë për këtë punë. Sko problem, shkujmë pak me relaksu më abetin, shkujmë pak me muzikë. Grupi Bitonia dhe Armendi. E një kangë që këndohet. Mos një talabaj ju lutëm. Ja, ja.